Pas një periudhe përsëri filluan seancat në Hagë, por kësaj radhe zyra prokurorit të specializuar mori goxha kritika. Mbi ecurinë e çështjes ndaj Thaçit dhe të tjerëve në Hagë, avokatët kanë kritikuar zyrën e prokurorit të specializuar për vonesa në dorëzimin e materialeve shfaqësuese. Mbrojtja ka kërkuar që prokuroria t'u vë në dispozicion më njëherë dokumentet të cilat lidhen me materialet shfaqësuese. Sipas avokatëve, ZPS posedon materiale të tilla, por nuk i dorëzon ato. Kur ZPS vendoset në pozitë të vështira, atëherë ata dorëzojnë material shfaqësues. Kjo është një çështje e cila ka hasur shumë probleme nga ana e prokurorisë. Ka dokumente shfaqësuese në posedim të ZPS-s aktualisht, duke lënë me një anë mocionin që kemi dorëzuar sot lidhur me dokumentet serbe, të cilat ju e keni parë i ndëruar gjykatës. Për këtë çështje ka folur edhe avokati Jakub Krasniqit, Aidan Ellis, i cili ka thënë se nxjerrja e materialeve shfaqësuese nuk duhet të shtyhet më. Nxjerrja materialeve shfaqësuese është detyrim i vazhdueshëm për prokurorinë, kushtu që prokuroria duhet i nxjerrë ato në momentin kur e ka në duar këtë dokumentacion. Konferenca mbi ecurinë e çështjes ndaj Hashim Thaçit, Jakub Krasniqit, Kadri Veselit e Recep Selimit ka vazhduar me diskutimin e çështjeve të tjera, ndërsa të akuzuarit morën pjesë në seancë nëpërmjet videolidhjes.